Pagat në sektorin privat janë rreth 25% më të ulta se ato në administratën shtetërore. Shifra dalin nga Instituti Statistikave për muajt e parë të vitit, ku paga mesatare në shtet rezulton 88.000 lek, ndërsa në sektorin privat 68.700 lek. Pavarësisht këtij hendeku, paga mesatare është rritur 9.000 lek ose 14% përgjatë një viti, duke arritur në 73.600 lek. Rritja e pagave është stimuluar nga reforma e vitit të kaluar për të çuar pagën mesatare në shtet në 100.000 lek në fund të këtij viti, ku vihet re edhe presioni tek privati. Sipas sektorëve, pagat më të larta në Shqipëri marrin menaxherët, gjyqtarët, politikanët, specialistët me arsim të lartë dhe forcat e armatosura në një mesatare që shkon nga 80 deri në 110.000 lek. Nga ana tjetër, paguhen më pak punojësit në tregti, bujqësi, artizanat dhe punojësit e montimit, pjesa më e madhe të cilëve janë pjesë e sektorit privat, me mesatare mujore nga 40 deri në 50.000 lek. Kujtojmë se në vendin tonë punojnë me kontribute 800.000 individ, nga të cilët 130.000 janë pjesë e administratës shtetërore.